Ka kaluar pothuajse një javë, por mësimdhënësit në gjirologaritë e tyre nuk i kanë pagat. Pavarësisht që nuk është bërë ekzekutimi i tyre, Sindikata e Bashkuar e Arsimit ende nuk ka ndonjë vendim. Jem duke prit kërkesën që u kemi bë ministrit Murati dhe drejtorit thesarit, tonën shkresim kërkesë që të marrim nga ta një vendim. Për çfarë arsye na u kanë ndalë pagat? Arsye të pse? Ata ende s'kemi marrë përgjigje, besojmë deri nesër. Por ata thonë se vetëm pas ekzekutimit të pagave do ta shqyrtojnë mundësinë edhe për zëvendësimin e orave. Pse mos biseduohet? Për kërkesat tona, po edhe për jo pagën do avçesim avans, avans, na s'kemi lyp avans. Veç as drejtorët e TKO-ve nuk kanë lyp avans për neve. Ajo avansi është uho, sot t'i jepi, nesër t'i marrë. Domethënë, na kërkojmë paga tona, jo avans. Ndërkaq, Ministria e Arsimit tashmë ka publikuar kalendarin e ri të vitit shkollor, sipas të cilit disa nga orat e humbura do të zëvendësohen gjatë të shtunave. Sipas mësimdhënësve, kjo përveç që është jo efektive, do të jetë ngarkesë për nxënësit. Duke e parë edhe nga e kaluara ku i kemi zëvendësuar disa orë ditën e shtune, nuk kanë qenë edhe aq efektive për shkak se është shumë e lodhshme dita e shtune, si për mësimdhënësit edhe për nxënësit. Shkak i grevës së mbajtur për më shumë se një muaj në sistemin arsimor, janë humbur 22 ditë mësimi.